Kjo po ndodh në Palestinë për arsye se Izraeli asnjëherë nuk është dënuar për krimet të cilat i ka bërë në Palestinë, tash e 76 vite. Për këtë arsye kemi këtë të i kalim të gjitha masave, të gjitha parametrave luftarake, pra shkelja e të gjitha kortave të drejtave të njeriut, në këtë rast edhe të konventeve të Gjenevës. Përsa i përket lindjes së mesme, Zoti Rama në konferencën për shtyp tha se është një pikë që na ndan, së mënyrën se si ose politika, linja e politikës që ndjek Shqipëria për lindjen e mesme dhe po ashtu Turqia. Nuk e shohim njësoj Hamasin. Hamasi për ne ka thënë Zoti Rama është organizatë terroriste. Por, sërish, Zoti Erdogan i ka përcjell mesazhet e tij nga Tirana. Nesër vjen në Beograd. Çfarë kërkon nga popujt e Ballkanit ose çfarë kërkon nga Ballkani Erdogan? Mendoj që Turqia është vetë Ballkani, do më thënë, mos harrojmë, shtetet Ballkanit janë prej Kroacisë deri në Turqi, duke përfshi këtu edhe Bosnën, Serbinë, Hungarinë, Rumaninë, Bulgarinë, Kosovën, Maqedoninë, Malin e Zi, Shqipërinë, edhe madje edhe Greqinë. Pra edhe Greqia edhe Turqia janë Ballkan, nuk është se po kërkon diçka, ajo është pjesë, Turqia është pjesë e Ballkanit. Do më thënë, ndoshta koordinimi i politikave të rajonit është shumë e rëndësishme. Mos harroj, mund tash Turqia është pjesë e Ballkanit, është pjesë e NATO-s dhe është alianca më e fuqishme botërore ushtarake sot. Dhe po ashtu është edhe një ulëse mes lindjes dhe perëndimit. Për këtë arsye edhe ka rolin shumë të rëndësishëm në kuadër të NATO-s. Mendoj se çdo mesazh që do të jepte një lider ruhet si Turqisë do të ishte në të mirën e organizimit të Ballkanit në përgjithësi. Ne duhet të bëjmë pyetjen vetes tonë, do të thonë ne çfarë po kërkojmë prej Turqisë, e cila është anëtare e NATO-s, është një shtet shumë i fuqishëm, një shtet i cili vazhdimisht po zhvillon një politikë botërore të diplomacisë paqësore, por në anën tjetër edhe është bërë shtet i fuqishëm në prodhimin e armatimit të ndryshëm, ku shtetet të ndryshme problem armatim prej saj. Mos harëm se edhe Kosova dhe Shqipëria kanë ble dronët Bayraktar nga Turqia, ndërsa Sërbisë nuk i ka qitë, ndërsa edhe kjo një temat do tjetë edhe kjo. Pra, ne du të gjemë, pse Turqia i shiti Kosovës dhe Turqisë dhe jo Sërbisë. Pra, në farë mënyrë nuk du të me po të negative, pse shtetët e tjera përshka këtë raporteve të këqia ose përshka këtë vazhdimisht prezidentit Vučić, i cili vazhdimisht shkel marrëveshjet ose të cilat janë arritë mes Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles, ai nuk i zbaton ato dhe ne mendojmë se këto shtete të botës tash nuk do të kenë raporte me Serbinë. Para disa javësh e patëm marrëveshjen shumë të rëndësishme mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Serbisë për energjetikën dhe menjëherë ne filluam me reagu pse po ndodhin këto. Ne duhet ta gjejmë përgjigjen te vetja jonë. Për shembull, Turqia ka një raport ose një bilanc tregtar me Shqipërinë rreth 3.5 miliardë dollar, ndërkohë që Kosova vetëm 2 vitet e fundit ka një rënje të bilancit tregtar. I kemi rreth 380 milion euro eksporte më pak drejt Turqisë. Po ashtu, mendoj se ne duhet të kërkojmë këtë defekt të institucionet tona, pse ne nuk i, do më thonë, prej vitit 2022 dhe në vitin 2023 kemi pas një numër 15% të rënjës nivelit tregtar ose të eksporteve të Kosovës, për shembull, në Turqi. Edhe Turqia, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe Gjermania, si investitor të fuqishëm në Serbi, atë e bëjmë për shkak të interesave të këtyre shteteve. Do të thonë, ne duhet ta gjejmë të paktën të ishim afër Shqipërisë në raportin në bilancin tregtar. Për shembull, Shqipëria është më e madhe se Kosova, edhe si shtet, por edhe me banor, por nëse jo 3 miliard, paktën të kishim rreth 2 miliard bilancin tregtar, po ne fatkeqësisht nuk i kemi, as nuk kemi afër 1 miliard
euro tregti, bilanc tregtar mes Kosovës dhe Turqisë. Domethënë nuk duhet ta shohim ne gjithherë raportet ndërshtetërore ti shohim se janë kërcënim për ne, por ne duhet ta shohim që ne të jemi, duhet të punojmë që ne të jemi të interesant dhe për shtetet e tjera. Mos harrojmë se në botë ka nuk ka interesa vllazërore, por ka interesa politike dhe ekonomike. Pa. Nëse ka interesa politike, domethënë na lidhin politikat mes shtetit tonë dhe shtetit për shembull gjerman ose anglez ose amerikan ose turk, dhe ato përputhen në një politikë të jashtme, diplomacinë për shembull të përbashkët. Por nëse janë ato ekonomike, ato përputhen në atë pjesën ekonomike. Por nëse ne nuk jemi interesant për partnerët tonë ndërkombëtar, të cilët e kanë ndihmuar këtë rast Kosovën prej pas luftës, domethënë me shlirimin e Kosovës dhe pas luftës për ndërtimin e Kosovës, dhe tash ne i shohim këto raporte se duhet të jenë gjithherë në Kosovën, edhe pse ne nuk i plotësojmë infrastrukturën ligjore të zhvillimit ekonomik të investimeve të huaja sa. Kjo është detyra tona që ne duhet t'i kryjmë dhe jo t'i kërkojmë tek aleatët tanë. Mbetet për të parë se ku do të fokusohet biseda, por takimi në tërsi vizita e presidentit turk Erdogan në Turqi. Besoni se do të ketë kryesisht karakter ekonomik, zoti Ahmeti, duke dëshmuar kështu që Serbia mbetet një partner i rëndësishëm ekonomik i Turqisë? Po mendoj është partneri edhe ekonomik edhe politik, sikur Shqipëria, sikur Maqedonia, sikur Kosova. Po mendoj që raportet ato shikojnë